Rruga Tetov Prizren akoma mbetet vetëm një dëshirë. Qeveria Maqedonisë ka planin, por në terren nuk ka lëvizur asgjë. Në çdo takim qeveritar, në çdo kampanjë zgjedhore, por edhe në çdo takim me banorët e malësisë së Tetovës premtohet kjo rrugë. Por çfarë thot ministri i transportit dhe lidhjeve? Za nas ključno je kako vlada da tamo studijite za isplatljivost, za vlijanje na životnata sredina pokažat pozitivni ocenki, so što potoa ke započneme so temeljno projektiranje, odnosno izrabotka na osnoven projekt za povrazuvanje na Tetov i Prizren, no se dodeka ne dobijeme pozitivni оценки од сите овие предходни студии или предфази на проектирањето, секако нема да започнеме со изработка на основен проект. Идејни решенија има. Хапја ксај руге у премтуа дене зжедјете фундит парламентари ќе ишим пара ње вити. Атхер си кандидати БДИ-с пред депутет Байрам Реджепи, га ње вшати мальси се Тетовос премтој хапјене ксај руге. Ими ругос Тетов Презрен ешт ње проект капитал и ње рандосије јетике јо ветом пар районин е пологот, пар партогидрам. Realizimi i këtij projekti ka një rëndësi të veçantë për zhvillimin ekonomik të zonës, do lehtësoj shkëmbimin tregtar midis dy vendeve. Edhe zëvendës kryeministri i parë Artan Grubi në një takim me presidenten e Kosovës Vjosa Osmani deklaroi se është biseduar për këtë rrugë. Nga ana tjetër, drejtori i rrugëve shtetërore e Jup Rustemit disa herë ka premtuar se janë marrë hapa konkret për hapjen e kësaj rruge. Në Kosovë, ministri i infrastrukturës Libur Naliu, në një deklaratë për media tha se hapja rrugës Tetov Prizren nuk mund të hapet brenda këtij mandati. Ndryshe kjo rrugë vazhdon akoma të ngelet prioriteti qeverisë dhe premtim në platformat partijake, por pa mos parë asnjë rezultat në teren.